Qeveria shqiptare njoftoi rritjen e pagave për zjarfiksit me masën 15%, por kreu i sindikatës Bledar Bajrami thotë se shtesa nuk përmbush nevojat e punojësve të sektorit, pasi në vitin 2019 ishte po kjo qeveri që vendosi uljen e pagave të tyre po me 15%. Atëherë, rritja e shërbimit zjarfikës nuk është bërë asnjëherë. Por kundrazi, në 2019 është ulur me 50.000 lekë. Sindikata bëri akuzat pasi sipas tyre po krijohet një draft diskriminues. Flitet që kryetari i bashkisë, ky draft thotë që kryetari i bashkisë mund t'ia ngrihet nga 10 deri në 30% rrogën një zjarfiksi. Për neve ky është një ligj diskriminues, nëse kjo del kjo VKM, sepse nuk mund t'i themë në zjarfiksit Vlorës ti do marrësh 10% dhe zjarfiksit Tiranës të marrë 30%. Sepse në termet futet dhe i Vlorës, futet dhe ky i Tiranës. Spartak Çela prej 9 vitesh shërben pranë repartit zjarfikës në Tiranë. Sipas ligjit, ai duhet të kishte gradën krye zjarfikës, por burokracit nuk e kanë lejuar atë. U bëm 9 vjet në këtë shërbim dhe nuk kemi marrë gradat akoma, kur ligji thot çdo 5 vjet. Çela, që aktualisht punon pranë repartit të Kino Studios, thotë që rroga për 350.000 lekë të vjetra nuk është e mjaftueshme krahasuar me punën që bën. Ti marri këto 370.000 lekë dhe po jetoj ai, që unë kam qenë sportist edhe me kryeministrin, po jetoj ai, do jetoj edhe unë. Edhe pse ai është i pajisur me 3 leje drejtimi të mjeteve të rënda, ai vijon të qëndrojë në këtë punë, edhe pse i pakënaqur me pagën. Tu janë 3 patenta. Që këto patentat do ta fillojmë çike grada. Që unë automatikisht me këto 3 patentat që kam, e marr gradën krye zjarfikës. Për katandisin e repartit zjarfikës në këtë gjendje, akuzat Çela i kishte për ish drejtorin, i cili sipas tij vion sërish të komandoj. Për drejtusin, që drejton akoma, komandon akoma drejtorin e zjarfikës, që është kjo njeri? Kush është kjo njeri? Tetoj më vla, ka 5 shpia. Kuj bërë 5 shpia kjo? Unë kam i shpi me qelpic, as lek të tërmetit nuk më i dhanë, se s'ke bërë letrat e shpis. Në të gjithë vëndin, logaritën rreth 1.200 punonjës të shërbimi zjarfikës, të cilët përballen me vështirësi gjatë kryerës së detyrës. Paga një zjarfikës i bazë është 360.000 lekë në vëndin tonë. Ndërkohë në Kosovë, një kolegi tyre paguat 399 euro, e ndërsa në Maqedoninë e Veriut, paga tyre është 416 euro.